rikthyer në këtë pjesë dhe do të kemi dy personazhe mjaft të veçantë. Në fakt dihet raporti që baballarët kanë me vajzat dhe kur i bashkon edhe një njëjti pasion, patjetër lidhja bëhet më e fortë. Ne ditën e sotme do të kemi Fjolla dhe Vebi Berisha, të cilët edhe këndojnë së bashku duke bërë raportin e tyre edhe më special. Mirë se vini në vizionin e pasdites, është kënaqësi. Mirë se u zgjetëm, kënaqësia është e jona. Përshëndetje për ju, Brikina, televizionit Vizion Plus dhe emisionit tuaj të pasdites, Vizioni Pasdites. Faleminderit shumë, është shumë kënaqësi. Era e parë që jam njohur me ju ka qenë nëpërmjet rrjetit social TikTok. Më ka bërë shumë përshtypje edhe raporti, mënyra se si këndonit me njëri tjetrin, komentet pozitive që ishin të pafundme për mënyrën se si e kishit edhe raportin që e shprehnit me sa duke edhe në rrjete sociale. Unë dua ta nis fillimisht për të na treguar pak për raportin që Fjolla ka me babin. Raporti është shumë i mirë, dhe më thonë nuk është veç në video, po është edhe privat dhe mbrapa skenat, nështë ka i herë, kem pak... Ka pak... Edhe mos kuptime, a? Mos kuptime dhe vokër e kemi aty këtu, po më duhet me shumë pesë e rinia të është... A më përndryshë është si në video, dhe më thonë ma shumë me qyna si shukë, rol është që jem shumë serios, që është të tuk ishe qyna. Fjolla, unë ka parë që të vlerësojnë shumë për faktin që e përfshin babin në muzikën tënde, në videot e TikTokut. Besoj është ndjesi shumë e bukur edhe për ty, apo jo? Po, shumë ndjesi e mirë, shumë te, përse këm ujtë mendollo që babin bën muzikë vetë, ose unë e krejtë vetën, edhe mund për qenë shumë që e kina gjithë vetën bashkë, edhe që e ndojnë një ondër bashkë dhe që ato e plëcojnë a bashkë. Unë duaj që t'ja tregojmë edhe publikut raportin që keni. Ndoshta disa për i tyre nuk e përdorin rrjetin social TikTok, ndoshta në YouTube nuk ju kanë gjetur më parë, kështu që në përmjet ekranit të Vision Plus në këto momente ne do ndjekim një material dhe vjojmë më pas bisedën së bashku. Vebi dhe Fjolla Berisha, babe bi të apasionuar pas muzikës tradicionale shqiptare. Me origjin nga Peja, por prej vitesh tashmë në Gjermani, ata kanë ditur të ruajnë tradita tona të bukura. Fjolla me 20 të jashtëzakonshëm, vetëm 22 vjeç, ka publikuar disa këngë të saj me motive popullore tradicionale dhe duket se do të ketë një karrierë shumë të suksesshme. Edhe sante bajrak ndër qika, Talentin Fjolla e ka trashëguar nga babai, i cili e shoqëron Fjollën në çdo hap të saj. Vebi dhe Fjolla prej kohësh tashmë kanë fituar zemrat e shumë shqiptarve që i ftojnë për të kënduar e festuar në gëzimet e tyre familjare. Ata vinë në Vizionin e Pasdites për të na rrëfyer më shumë rreth pasionit që kanë për muzikën dhe lidhjen e veçantë që kanë mes njëri tjetrit. Ka njësë bisedën me Vebiun për të kuptuar pak se si ndihet që e ndanë skenën me vajzën? Po, Brigina, kjo është një ndër e imja. Unë me muzikë meren qysh në kërë këmë qërë dhoni i ri dhe këmë pas që finit mi imi të trashikon këta. Edhe trashikoj Fjolla, edhe do më thonë është një knasëri shumë me vesant nuk mund të përshkruj. Sepse e gjithdo gjo e bëjmë ose e kombinujnë me veti. Besoj një shumë krenare edhe për Fjollën, për zërin e jashtëzakonshëm dhe talentin që ka trashëguar. Besoj e ka trashëguar nga ju, nisur edhe nga mënyra si këndoni. Nuk e di nëse mami di të këndoj, po... Mami nuk di të këndoj, po mami di të shkruaj, mirë të ishte. Mirë po, kër e zbulova talentin e Fjollës, edhe zgjyshja në najme, po kër ishte e vogël, tashaj ta këndoj një kongë kjo tangoj, a, tasha, ti jenë shpiteme këtu paska pruvë zotja, hajti këtu se aty e të mas e kom një vetën shumë mirë edhe ndihem shumë mirë. Besoj keni shën ju shtysa kërësore që Fjolla të ndishtë rrugën e muzikës, nisur edhe nga talenti që e keni parë që kur ka qënë e vogla, po jo? Ndëgja Brikina, ne si familje muzikën e kemi trashiguar ose e kemi udhër e fysi i muzikës ose joni është vlaujem me Hidiu, me Hidi Berisha. Pastaj, unë e këmë morë për i ti, po Fjollës nuk ja këmë imponu, kjo ka morë vetë. Do më thonë, pa imponime, ka me dëshirë. E kuptoj, pa tjetër, duket në fakt që e ka pasion edhe nga mënyra se si këndonë. Fjolla, më tregot pak, sa vjeç e ke qenë kur ke kënduar për herë të parë dhe që e ke kuptuar që doje të fokusohesh të tek muzika, jo tek në një form tjetër e artit?
kur kom knu për herë parë, kom duket me 9 vjetë, e kom po që dhe vetë po dina shta pak me knu, shumë herë, tani gjyqja e ka zëpëllu që po di me knu, i ka tregu babit, tani për herë të parë ndalsëm, kom knu me 15 vjetë, o kon ndalsëma e parë, tani që ashtu kanë vazhdu ndalsëmat edhe thirjet për tjera tubime si për fesën e flamurit ose për tjera sene. Tani të ndalemi të kjo pikë, sepse fakti që që, po, ndje zoti Bebi, kishtë diçka për të shtuar? Du me zbëllu diçka. Po. Kongën e pojë që ka kënu fjota, kjo i dënë macit shumë. Mm-hmm. Edhe ka shkën, ja kom pas bo një kongë, ja kom pas komponu një kongë për macit. Ka që në vogël atër, tani duke që është fokusuar shumë të këngët patriotike, që e lidhin shumë edhe me Shqiprin, dhe unë për këtë doja ta pyese, sepse duke shumë se ju jeni në Gjermani, nuk e keni shkuputur marrëdhënien me Kosovën, me Shqipërinë. Këngët që publikoni janë gjithmonë të prirura edhe drejt muzikës së Kosovës, muzikës tradicionale, apo jo, edhe muzikës popullore. Po, kemi pas fatse babi dhe mame që ashtu na kanë mësu, po unë ma tepër ma ka shtin që gjyshja, se mu ma shumë ka rrit gjyshja, krejt këtu historitë dhe qefin për Shqipëri dhe për Kosovë. Mi ka imponu, dhe më thonë, mi ka shtin qef gjyshja. Pa. Me gjitha të në rjetës sociale, ose të pak të në TikTok, duke se preferohen shumë, apo jo? Cilat janë komentet që të bëjnë më shumë për shtypje? Komentet që cilat i bëjnë më shumë për shtypje fjodhës, për pëndërhiru në pak, janë pa tjetër. Janë ato që e lidhin me vendindjen. Fjodhë është e lidhin shumë me vendindjen, që do mos ti për është e lidhin me Vlorën. Mm-hmm. Ka marak në plazh me shku shumë atje. Në Vlorë? Në Vlorë. Të gjitha komentet e cilat e quenë ka vendindja e babit, mm-hmm. Ka shteti jam, dhe më thonë ato i ka shumë. Êshtë vërtet kështu, Fjolla? Është ashtu, është ashtu. Tani, me Vlorën që farë marrëdhënie keni, sepse në Pej ka lindur apo jo, Fjolla? Kom lindur në Pej, jemi konë njëherë në Vlorë, mm-hmm. Për këtë momentit, o konë për një me venja, është ma i përfrumi që e kom po njëherë është Vlorë. Mirë, është një ndërlidhje që e ke edhe me Shqipërinë edhe me Kosovën, dhe kjo duket, sepse si që thash pak më parë, këngët që postoni janë realisht të lidhura me Shqipërinë. A ka kritika babi? Zotë Vebia, keni kritika për Fjollën, gjëra që janë kryesisht për të përmirësuar në muzikë, çfarë mundoheni më shumë të jepni si sugjerime, ta këshilloni, ku e keni merakun më të madh? Dhe zobri kena, unë e mere me muzikë që nga mosha fëminora njëne, ka qenë muzika pak ma... pak ma ndryshet se sa sot, kurse une, jo që e kritikoj këto, jëm shumë i lumë të në qep, po une ka një hek shilohëm me këto, sepse une jëm pak ma të e për në mosht, edhe i marë idet e fjodhës, dhe mu pëllësin idet e të sojna, sepse jënë, ta man që është duhet, ose janë të... I përshtaten kohës, po thoni. I përshtaten kohës, jemi duke jetu shtash. Edhe kongët që i ka tashti në TikTok, ose në YouTube, ose këto, veti për zvjetë kjo dhe ka dëshira është e sojnë, si me i modernizu. Atë mundësi e kemi në edhe këtu, përtasim për i studius tonë muzikore, në më thonë, gjitha i bojmë këtu. Në Gjermani, pra është studio që ju e keni kryuar në Gjermani, apo jo? Po. Studion që kom kriju në Gjermani, Shqip, Shqip dhe vetëm Shqip. Vjen shumë mirë që e të gjoj këtë. Sa ko kalon Fjolla për të krijuar muzik, nga frymëzohesh kryesisht, në momentin që do sjellësh një projekt muzikor? Ndodhen shumë paprit, dhe më thonë që është jam të nejt, në shtanë salonë, nësë në moment të ndërë. Vjen ideja që atë momenti i tregoj babi, që ka pëmënoj, kë vjen poshtë me mund studio, edhe monuat me më tregu që shënë po kjo menimin, dhe me thona shumë shpejt i krymë projektet, se i kem gati menimet e njejta, ma shumë se ndokët një kong e krymë shumë shpejt. Nuk ju merë shumë ko për ta kryuar. Tekstet i bën gjithmonë mami? Tekstet të cilat nuk jënë këndu dhe risat, dhe me thonë që i kemi kong tona që jënë, dhe me thonë që... Këmi e pas i cover që i ka këtë në dikush tjetër, ato tekste i shkruan bashkëshortja ime, Afrodita, edhe
është tekstshkruese shumë e mirë. Në fakt duket, përderisa krijimet kanë qenë të suksesshme dhe ju keni arritur të tërhiqni vëmendjen, duket se është një kombinim shumë i bukur për të qenë familjarisht të përfshirë në muzikë. Dua të kuptoj, ju siç e thash pak më parë dhe ndoshëm dhe në insert ju jetoni prej vitesh tashmë në Gjermani, është muzika prioriteti juaj, pra jeni gjithmonë të fokusuar në muzikë apo Fjolla ndjek një universitet që nuk ka lidhje me muzikën, zoti Vebiu punoni në diçka tjetër apo me vetëm merreni me muzikë? Si e keni të orientuar jetën në Gjermani? Ode, Brekina, jam në Gjermani që nga viti 1991. Edhe gjithmonë shpirti edhe zemrën i kum pasë në Kosovë dhe në Shqipëri. Edhe fëmija kër kanë lindë, edhe jo në rritë, gjithmonë kemi komuniku me ta Shqipë edhe vetëm Shqipë. Edhe ne punojmë edhe punë tjera, jo vetëm me muzikë, më thonë Fjolla ka kryë studime, edhe unë punoj diska tjetër, dhe më thonë, për pës orarit punës, studimeve, shkollimit, dhe më thonë, kemi muziken, për neve muzika është në rend të parë, po fatkesish për duhet ka njëherë me konë në rend dytë. Unë ju përgëzoj shumë për marrëdhënien që jeni munduar t'i përcjellni fëmijëve me atë dheun, pavarësisht se jeni larguar shumë vite më parë, tashmë 32 vite janë bërë në Gjermani, keni ikur siç thot në vitin 91. Fjolla studion për çfarë? Ka lidhje me muzikën në universiteti? Jo, me financa. Për financë. Megjithatë, vjon ende të krijosh muzikë, nuk je penguar as pak se po ndjek studimet për ta lënë muzikën pas dore. Nuk e di si keni raportet me eventet, dasmat, festat e shumta që zhvillohen jo vetëm në Gjermani me shqiptarëve, por edhe në Kosovë. Vini, ju ftojnë për të kënduar në dasma apo edhe festat ndryshme? Se jashtë, si edhe në Kosovë, në Shqipni, domethënë na thrasin tanand. Tashe kemi sezonën të nga mesin muajt korrekt dhe në mesin muajt gusht. Për fatë, dasma tona janë shtrime në këtë vendet shqiptare. Në Korçë, në Lezhë, Pej, në gjithë anë, fillon të bëdojnë. Keni kohë që jeni të angazhuar edhe në këto ftesa që ju vim për të kënduar në dasma, apo kryesisht vitet e fundit? Kur ka nisur që të këndoni në dasma? Fjolla është prej moshës 15 vjeqare këmë marrë me veti, kurse une me dasme dhe me muzikë këmë një marrë edhe me blaun, do më thonë fuja gjithë mundë. Po, keni në një projekt tani të radhës që mund të asilni për publikun? Po, e kemi një, këmë publiku dilën. Publikoj të djelen, këtë të djelë. Po, këtë të djelë, do të publikojmë projektin e ri. Kështë që i vje në datën 2 korrik, vjen projekti i ri që keni. Me datën 2 korrik do të publikojnë projektin e ri, edhe shpohem se kështë pashkon. A është muzikë popullore, besoj? Ashtë muzikë popullore shqiptare, e janë cover të kombinume të modernizume. E kuptoj, pra një përshtatje edhe për festat, për sezonin e dasmave. Po. Fjolla e ka një dëshirë shumë të madhe, i përkjellë dhe kongë të Hafsa Zyberi të tjera dine, ka qef edhe ato kongë me i modernizu pak, me i shti prapë në trendin. E kuptoj, pra për ta modernizuar, pra për ta rikëthyër dhe për mos i humbur ato kongë. Vaqë Zelen, në gjithë aktuin në gonë. Ide shumë e bukur. Kjo, me gjithë ato që do publikohet të djelen, është një projekt i ri, e ka shkruar sërish tekstin Mami, besoj, Afrodita? Jo, Mami këtë tekst nuk e ka shkru, këto e kemi kohë, është një cover. A, është kombinimi, pra edhe kjo projekt është një kombinim, po themi. Po, një kombinim, po. E kuptoj, mirë, unë uroj që t'jetë sa më i sukseshëm, pëlqejtë sa më shumë nga publiku, është, si që thashtë, sezoni i dasmave, kështu që këngë të tila mirë priden gjithmonë, a ishë më tepër me zërin e mrekullueshëm që ju keni dhe me bashkëpunimet që realizoni gjithmonë. Uroj të keni sa më shumë suksese. Prej televizionit tuaj, letë shpërëndohet në gjithë botën shqiptare. Ju falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi për mua, t'ju kisha në vizionin e pas ditës. Kënaqësia është e jona, do t'kishim dëshirë, t'ju kishim ndonjëherë në PEI. Pse jo, mund të komunikojmë, përshëndesim shumë edhe afër ditën, me qënë se edhe tekstet që ka realizuar deri tani kanë qënë shumë të bukura, ju përshëndesim familjarisht për projektet muzikore, dhe takojemi në PEI, pse jo, kur t'jeni në PEI dëgjojemi. Ju falenderoj shumë edhe për ftesën. Ju faleminderit juve për ftesën edhe për intervistën për gjitha. Uroj gjitha të mira emisionit tuaj, vizionit pas ditës dhe televizionit tuaj. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë, mirë pafshim. Faleminderit. Ne do shkojmë në këtë moment në publicitet dhe rikthehemi pas pak.